Janë dy fëmijë që jetojnë në Tiranë, të cilët tregojnë për një ditë të tyre në qytet, mënyrën se si argëtohen. Çdo ditë dalin nga shtëpia, shkojnë në shkollë dhe kohën e lirë kalojnë ato pak hapësira që gjejnë në qytet. Rruga, shkalla e pallatit, apo trotuari janë bërë hapësirat e tyre të argëtimit. Mundohen të organizojnë lojrat e tyre në këto vende që bëjnë gjithmonë më të rrezikshme për ta. Xhirot me bicikleta, apo lojrat me top, janë mënyrat e tyre për të kaluar kohën e lirë. Por ato, kthehen sfida të rrezikshme dhe jo aq argëtuese. Luajnë bashkë me makinat në rrugë dhe nuk e kanë problem këtë gjë. Lëvizin në përshkallë, që ndrojnë në përcepa palatesh. Janë vetëm këta të dy dhe nuk shohin fëmijë tjerë. Duket sikur s'ka, po me sa duket rrinë mbyllur larg rreziqeve që kanë jashtë, duke u privuar kështu nga lërat, apo edukimi që mund të marrin duke ndejur me shokët e tyre. Më shumë duhen me shokë në fushë, ose dhe një vend që ka hapësirë të madhe dhe luaj futboll, ose dhe ndonjëherë në rrugë. Tunë dhe gjënë tonë nuk ka fusha dhe neve këtu luajmë. Dhe fushat janë shumë largë, nuk në alim prindrit me dala ishë largë. Dhe në disa fëmijë nuk vinë, nga që nuk i lejë prindrit. Mua së më pëlqen shumë largë, sepse këtu ka mbeturina kudo. Dhe sërë dhe ishë mje, sepse dhe ere për luajmë këtu, mund t'a biri topit tek një gjamë dhe mund t'a thyë. Ndë një gjash mund t'a bërtasi. Njerëzit që i shohin tek luaj në trotuar, nuk ju bën përshtypje kjo gjë, dhe duket sikur është bërë diçka normale. Ato bëhen njësh me lojën e tyre, edhe në ambientet e bëra për to, gjërat nuk funksionojnë. Parqet janë të keqtrajtuara dhe nuk ju japin atyre dëshirën për të kaluar disa momente aty. Gjithsesi, ato përpiqen të argëtohen duke u përshtatur me ambientet që gjejnë, dhe nuk e kuptojnë rrezikun nga lojrat që bëjnë në këto vende. Mungesa e këtyre ambienteve bën që shumë fëmijë bashkë me këto të mbyllen në shtëpi duke luajtur me kompjuter apo lojra të tjera. Po, këtu nuk është shumë argëtuese, po neve vetëm këtë vend kemi ku të luajmë dhe s'kemi tjetër. Por edhe neve këtu argëtohemi pak, po duam një fushë më të madhe, ku tjetë vetëm e jona dhe
Duhet të kishim dhe një fush këtu në lagje që mos ishim shumë këto palate. Të ishte një vend vetëm i vogël, një park lojërash vetëm për ne fëmijën. Janë të izoluar dhe janë shumë të vegjër për balë këti qyteti. Nuk gjenë do të apsira ku të marrin ajër dhe të kenë mundësi të kryojnë dhe të zhvillojnë fantazit e tyre. Përshtaten me rreziqe dhe nevojnë për të argëtuar. Dhe kjo nuk i lejon të bëjnë diçka ndryshe. E gjithë dita shkonë si një kërkes për gjetur një vënd që të luajnë dhe luaj me sa duket nuk fillon asnjëherë. Janë të shpërqendruar dhe nuk kanë ku të shfaqin mendimet e tyre. Kështu shkon një ditë e zakonshme në qytet. Mes rreziqeve dhe dëshirës për të argëtuar në të, që me sa duket është izoluar bashkë me ta.